Edhe këtë vit, duket se shqiptarët do të preferojnë më së shumti të pushojnë në plazhet e vendit, kryesisht në Durrës, pasi çmimet e paketave turistike dhe plazhet në jug të Shqipërisë kanë kosto më të shtrenjtë. Për mua jugu është i shtrenjtë, duke pas parasysh të ardhurat që kemi. Kurse Durrësi, ndryshe. Pa. Me ne ditë shkputur, kështu në përgjithësi nuk kemi kohë, domethënë është një moment që presim emigrantët, presim televizit diçka, kështu që duhet t'i kushtohemi punës. Unë them që çmimet nuk janë shumë të shtrejta, por ka problem paraja, domethënë. Situata është vështirësu. A Durrës? Po si vjen Durrësi? Po na pëlqen që më shumë. Pse ju jashtë? Po kismet, të dhe jashtë edhe. Si ju duken çmimet Shqipërisë? Shtrejnë e bëllirë. Digjarët 6.000 hektar pyje në Vlorë. Autoritetet e shërbimit të zjarfikësve deklaruan se zjarri në pyjen e sodës ka qenë i qëllimshëm, ndërkohë që ekipet në terren kanë hasur shumë vështirësi pëshuarin e flakëve. Sot situata është disi e vështirë këtu në të vatë zjarri që ne po fikim, sepse terreni është në mes të pyllit dhe makina zjarfise e kemi futur në vështirësi. Kemi shumë forca këtu për të fjekur të vatrë zjarri, por duke parë se dhe pishat janë shumë të larta, mund të marrë dhe kurora e këtyre pishave. Ndaj ne organizojmë shumë shpejt, ne të marrë një oftimin për rënje zjarri, organizojmë shumë shpejt me forca dhe mjete dhe vim këtu për të fikë zjarrin. Qytetarët e Lezhës duhet të zerrat që në orën 4 të mëngjesit për të aplikuar për pasaport biometrike, ndërsa për të hyrë në sportel duhet të shoqërohen edhe nga shërbimet policore për të shmangur konfliktet mes aplikantëve. I kena pagu parët, po tashti, kur po i fusim se? Kur për i fusim, pa e ka përku qysh me 16, a da s'ka na fut të dokumentat. Se, ku janë, një javë kina këtu, këtu, fëmija, shifën, nërë 3 mjesit, shtetë këtu, shifën. Hajte shiko ti, hape letrën, shiko ku i këm paguj. Shumë problem, kryo dhe duhet këtë personel ma shumë për me punu. Pa normalisht të mërë virë, ose mërë të gjumë mërë burë atë, po gjazis, po së druen të mëjtë i fëmijtë. Në lidhje me këtë situatë, nuk ka asë një reagim nga institucionet qytetërore në Lezhë.